do njifemi me shkeljet që kanë të bëjnë me heqjen e pikëve të patentës sot. Gjëja e parë që bën një drejtues mjeti sigurisht është vendosja e ripit të sigurimit. Nëse nuk e vendosim të rip sigurimi, kemi heqje të pikëve të patentës? Jo, kjo nuk është një shkelje që është parashikuar për heqjen e pikëve të patentës, sepse ne kemi marrë vetëm ato shkelje që kanë të bëjnë me pezullimin e lezë drejtimit. Specialisti i Drejtorisë së Sigurisë Rrugore në Ministrinë e Transporteve shpjegon se ky sistem i patentës me pikë merret më shumë me ndëshkimin e shkelësve të përsëritur të ligjit dhe atyre që ndikojnë në aksidente. Në çdo rast kur ka tejkalim të konsumit të alkoolit është me 10 pikë. Shkelja e semaforit ndëshkohet më pak, por është po kaq e rëndësishme. Kur është e përsëritur në një rafat 2 vjeçar, 3 herë. Me këtë shkelje e hiqen 8 pikë. Si është parashikuar heqja e pikëve të patentës për të ikalimin e normave të shpejtësisë? Në rast të për herë të parë konstatohet shkelja, hiqen 5 pikë dhe kur është e përsëritur hiqen 8 pikë. Kjo do të thotë që mos kaloni me mbi 20 km në orë tabelat që ju informojnë për kufizimin e shpejtësisë. Kujdes, jepini përparësi mjeteve në të djathtën tuaj, kur rruga është e rregulluar me sinjalistik. Në këtë rast ka një tolerancë për herë të parë, nuk hiqen pikët, por kur është e përsëritur, ka një heqje prej 3 pikësh brenda një viti. Ndërsa në një rast të tillë. Përparësi, por nuk është e rregulluar, kështu që nuk mundet që të kalohet për në penalizimin direkt për heqje pikësh. Ky është ndalimi i duhur. Ndërsa ky i gabuari. Nëse bëni 3 deri në 4 shkelje në vit, ose 3 shkelje që u heq 5 pikë për secilën, ju do të humbisni të gjitha pikët e lejes së drejtimit. Përshkallëzimi i pikëve është në 3 nivele, kryesisht janë ato me 5 pikë. Shkeljet e tjera janë me 10. Edhe vetëm një shkelje me 15, siç është largimi në rast të aksidenti. Dhe tani duhet të dim se pasi kemi humbur pikët, se si mund të rifitojmë ato. Atëherë, me humbjen e pikëve, drejtuesi duhet të kalojë një provim të njohurive teorike. Kalohet ku jepet patenta për herë të parë, leja drejtimit, do të kryhet edhe ky testim. Thjesht testimi do të konsistojë në njohuritë kryesore të normave të sjelljes që kanë bënë në kapitullin për katës të kodit rrugor. Leja e drejtimit me pikë parashikon hapa edhe për drejtuesit e rregullt. Është parashikuar që do ketë një pikët mund të rifitohen edhe pa kaluar në provim, nëse ti nuk e ke arritur numrin total brenda një periudhe 2 vjeçare. Ti nuk kryen më shkelje gjatë kësaj periudhe, atëherë mund të rifitohen dhe të kthehen përsëri 20. Po ashtu edhe atyre personave që nuk i janë hequr asnjëherë pikët brenda vitit, do të kenë bonus 2 deri në 10 pikë brenda një periudhe 2 vjeçare. Që ky sistem të hyjë në fuqi brenda këtij muaji, pritet miratimi i Këshillit të Ministrave. Por që ti shpëtoni ndëshkimeve të reja, ka vetëm një mënyrë. Që të bëjnë sa më pak shkelje. Kjo është në radhë parë për veten e tyre, për sigurinë e qytetarëve në përgjithësi, por edhe mos kenë probleme të kësaj natyre duke humbur lejen e drejtimit për një farë kohë.